τρέλερ είναι εργοτελεστικού. Να κρατήσει το τμήμα σου πάλι δαχτυλό με μια προκειμένη θέση, σε μια ουρήμ τρεξάν που είναι χειμιστήριο τα μπέμ, περ τρένιε τη τσίλη του Μιγαμπά στο στούντιο, αγορούμε Αγίμ Σαλάχου Γκουροζενέλη, σύντομο του Γκουροζενέλη, με τον οποίο τα γέα του CD, και με ρίζω πραγματικά με Γκουροζενέλη, για να δάνε μια νάτ, για να δούμε και για να γαζετάρει ίσουαρ από το χείρο τη Μαρτέτο και η προϊόντα του Ντούια Ρεγκίμετ. Η προφητόη ήταν σόλιν η δισκάτρα. Έτσι ξάει, διέ και με πάσα τα εντερβίστα με δύο πολιτικούντερτα, ήδη μέσα με ζώτην εντυράμα. Τα τσίλετ κάνει ένας παλιός ουρατός την πεμπλέδια της φόντης δίτης. Ουν και πεμπλέδια της φόντης δίτης, του και ουν δάλλου, ουν το ακτουαλιτέτε τρεκ τη μουά ή δε τη δίτη, καν θύρον στούντο, δεχτών και ζώτης τελεγγράφη, ζώτην ανιώνου σάμιστε μέσα στούντο. Δεν μου διέσκε στο υγεία θα ειδά σου πέντε. Μην και την έχει νιώρα αγρορούνα είναι από... Όχι, δεν νιώθω. Λέγουν καμπλητώνει σκύμπτη με ρομπάζε σότ, γκρίνει και αγαγίτα με αγρορούνα, είδε και είσαι αμπεθασούα, είχε πριν η χωμάς και εδώ είναι η μυθιάλη της σκρούα από αγρορούνα, είναι σε βιστήρ. Καμπλητώνα η λιμέτρηση που έγινε αγίμ σαλάχων, εδώ είμαι καμπροπιστήπη. Πρώτα καμπλητώνα είναι post-mortem και είχε μπερ γκροζενέλη. Κανείς τρανιές και... Και όταν γόνει τα σομπέδια και ζωνιερή, η θήλη είναι θηλία, πουνών. Πουνών με ντεσφορή, λεγγιούρ, σακριφικών, τραγκόε του ουμάν με βεπρίμε τε βέτα, μπένατε και την κύρη σοκυρία, τα βλερσόη, τα κουητόη, τα ρεσπεκτόη, τα ντερόη, δούκε είχαν πριέτ με γιόρ σκτούρε λόη οι ινδιβίδες, πας η σοκυρία γιόν σότ μου σούμ σε κούρ, κα μου σούμ, νεβόη πρεκτά λόη βλέρας. Να ένα τέτρα κτό λόη, φατκεστής, αν δεν έχουν πει προφαμίλια τον ράθ πάρτο τούρε, προσόκοτ δε μίχτ, προσοκυρίμ, σεψε një mikë një shok i cilin datë, na jeta nuk do të akosh me asën për kafe, nuk do përshëndesh me lëpëru, dhe kjo të regon që jeta nuk është shumë e gjatë, prandaj të gjithë duhet të bëjmë gjëra të bukura në këtë jetë të vogël. Të thash, i përmenda këta tre njerëz, sepse kam rastin me Andrea Stefanin, që ai e merr natë për natë blen intervju dhe nuk tha një laf, se vdiq se u ngjall, në emision e tia, apo gjëra të tjera. Përse nuk kemi këtë traditë neve që të gjithë jemi të vdekshëm, por në të themi dy lafe në televizionë, në shlëm gje pa thënë, themi vraset e kriminelve, përshkruajmë video nga mëndryshme, ndërsa për njerëzit që stik është vështirë të flitet në emision. E po, sepse është mungesë respekti dhe vlerësimi, ose është një loj mungesë e kulturës, që nuk e këthejmë kokën brapa, dhe ka një shprejë të urë që ecë për para, por këthejmë e një kokën brapa për të parë veprimet e tua, që të parë ato që ka kele në mbrapa, sepse do tjetë edhe një shenjë vlerësimi, frymëzimi, por edhe kujtese për të esur në rrugë të sigurt për para. Eshtë një traditë skarparja, ja. Për ka i lirë meta, që të gjitha këto rrasë, të gjitha këto, thot dy lafe. Nësa po të gjosh asë Dirama, asë Lëzimbasha, asë kush tjetër, sikur s'kan ekzistuar këta njerëz, edhe pse kanë qenë rrotull tyre. Nuk e kam fjalën për këta tre, kam fjalën për gjithë njerëzit që janë ndarë gjatë diktivit. Në përgjithësi, zoti Meta jo thjesht tani që është president, por edhe më parë, edhe thjesht kur ishte në përfaqësues i Partisë Socialiste, atë pjesën njerëzore e çfarë vërtet ai ishte aty që varet se si është kultivuar edhe në pjesën familjare, domethënë nëse prindrit vjen i bëjnë ato adete, kjo ka gjithë, kjo gjë do të kultivohet. Por unë nuk mendoj që është më shumë punë e një zone caktuar, po këtë lloj tradite, respekti dhe minjore për njëri, sidomos për njerëz të mirë, të nderuar që ndajnë nga jeta apo që pësojnë fatkeqësi, kanë të gjithë trevat shqiptare në Shqipëri, në Kosovë, në Maqedoni, në Çamëri, në Malë të Zi, të shqiptarëve kudo në botë. Unë mendoj që nëse dikujt nuk kujtohet, nuk respekton dikë tjetër, shok, mik, intelektual, qytetar, të panjohur, po bollë që është një figurë e nderuar, siç mund të jenë edhe mësuesi të nderuar, mirë të nderuar. Atë unë mendoj që kjo është çështje individi, nuk është çështje zona dhe tradita, sepse traditat nuk mungojnë as në Shkodër, as në Shqipëri, as në Kosovë, as në Sarajevo, as në Elbasan, as në Tiranë, as në Durrës. Kështu që mendoj që çështje individi, se sa çështje zona dhe tradita. Pastaj në fund fundit jo për thyer askënd, por ka një shprehje tjetër popullore që pyll pa derës ka. Kështu që gjithë secili kujtoj. Do të kthehem tek një realitet. Realiteti më i fundit është shtetësia e anullatosit nga zoti Meta. Dua një koment. Në fakt ka është komentuar shumë gjëre gjatë nga të gjithë analistë, shoqëria civile, madje dhe presidenti i Republikës i vendosi edhe kapakun
të gjithë diskutime dhe realisht unë do të shikoj, nuk do i kthem fare qa ishe, qa ishe, ku sherri, si sherri, se në fund fundit a i ka marrë dhe një dekorat para disa kosh, urdi Gjergj Kastriot, në shtesi e gjitha, por unë do themi gjithë, ndërkohë që ne kemi 600-700.000 shqiptarë në Greqi, neve unë i pari, kam qenë shumë i ashpër dhe kritik, kur qeveria greke në zirte lloj-lloj shkresash, vetëm e vetëm sorollasë shqiptarë në Greqi, kur zirte lloj-lloj shkresash që du metën në i lek, ata me zinë e bukre e gojës atje, që të ata të bënin lejnë kartën e qëndrimit, që basaj ata të bënin kërkesa për pasaport, pa më zinë një listë, sa shqiptarë kanë karta qëndrimit në Greqi, sa kanë pasaporta. Që diti që në Greqi janë bi 400.000 shqiptarë me karta qëndrimit, po pëse më për një individ një leja? Po jo një, po dhe 2 dhe 5. Po këtu s'ka ngjirë kuçë marsh, po çikosh listën kush ka marrë në shtetësi, këtu vëkuj. Ne ai do sena 2 muaj trajnerë morën në shtetësi, nuk e kemi për të bjasme për tjera, apo sa të inkriminuar në kohën e zotit Topi, apo në zotë në president tjerë nga Kosova, apo nga Malizia, apo nga jo, morën në shtetësi. Sa kolumbianë, o kemi në kolumbianë, da kemi kolumbianë në... Ne diskutuam para sa kohë që kolumbianët mbritën Tiranë, bilës jo vetë që një pjesë e mirë të ka marrë shtetësi, pa të rrëshqit dhe drejta e vizës që në dalin sa të dojë qepi. Unë dëgjova para disa kosh, para 3-4 vitës, edhe një ish figurë, se këta ka në një gjithë keqe dirigjinë. Vem 2-3 vjetë në i vend pune të quen specialistë. E marrë dhe atributet e specialistë, pavarësisht se nuk ka lidhe fare me atë shumë. Dhe nga tërojnë një gjithë që është ndryshe të jetë pashpunëtor sigurimit dhe është ndryshe të jetë punojnë si sigurimit. Ta nga tërojnë që vetë e 3 vjetë apo 2 vjetë diku aty dhe mund të këtë qenë 20 vjetë pashpunëtor sigurimit. Nuk ka lidhe kjo që të jetë pashpunëtor ti dhe mund të jetë ekspert i sigurimit. Tani, problemi është që mos i meni gjerat duke i goditur individin i cili ka dhenë në shtetësin Berishën, Metën, Kudiun, Topin, Mojsiun e tjera tjera. Në qënë se janë ullatë si. Baba Mondi, mi qënë se kemi dhe festën sot Baba Mondit, përfajsu si kishës katolike, tjetëri, tjetëri, shkelin ligjin, ata janë barbarët para ligjit, një lojë më zëtë, ti respektojnë ligjin, një shtetë ligjon, respektojnë ligjin, këtu mbaron puna. Pjesa shtetësis nuk e lidhe, po shkeli ligjin, po gaboj, po krijoj veprime terroriste, dhe të dëmshëm për interesat kombëtare, respekto ligjin me kush ka ndërmjetuar dhe kaq. Kemi një diskutim shumë të madh. Ndërmjet dy kampe të mëdha ose të gjithë punonjësit e shtetit janë lëshuar në lokalet e Tiranës dhe sqarojnë që Amerikanë të rodhën bombat me napal në atë në Vietnam dhe ne s'do t'i votojmë dhe këshu kemi që nga 67 a thotë ministri jashëm që kemi të njëtë votë në ajë Amerikës, kur Vietnami nuk mori pjesë fare në votim, vjetë Vietnami i pushtuar. Si do t'a lexojmë votim në Shqipërisë? Është veprimi më skandalos, më i qëndimshëm, më i turpshëm, më i dënushëm. Nga korespondencat e këtu e ditëve të fundit me shumë miq dashamirës, vetëm këtu të bërat. Ti ke një fat masë, pse ke edhe një njerëz të Eurozonës, i cili komunikon edhe është zëri në Amerikë. Me 3-4 biletë, në një nga ato takimet, në një bisedë të këtyre para 2-3 ditës duke diskutuar, ishin me një përfaqësues shumë të lartë të Kongresit Amerikan, që ishin në një ambient pune dhe ja kanë ndjerë jo zhgënjim, se zhgënjim është fjalë e urtë në kuptimin që unë mendoja, shpresoja, thjesht nga dashamirësia, por ja që nuk pas kanë gënjur vështrimet dhe u zhgënjeva. Kjo është një pabesi dhe një tradhti shumë e madhe. Do më thënë, a Shtetet e Bashkuara të Amerikës ne kemi pas partner që në 112. Dhe të mos harrojmë se i parin që i ka kërkuar, Ismail Qemalit, ka qenë ambasadori amerikan në Greqi, i cili bulon të Greqin dhe Malin e Zirë, dhe thoshte, ma jetë me dhe mua, të jemu përfajsus, pavarësisht se situata është rënduar, që të ndjekë në hap pasapi gjendje në Shqipëri, sepse ka një reakcion të jashtëzakonshëm. Të pyes kështu, sigurt mos ishte bos tilli në Kosovë. Çfarë do të thënë, do të ishte në Palestinë apo do ishte drejt ky shtet që sot? Dhe tjetër pasaj që dim, nuk është pa falshë, nuk e shkon, kush e shkon në mend që Kosova, një ditë e bukur, do ishte shtet i pavarur. Se nuk është halli aty, morë Kosova dhe mund të ishte, po është ajo që thotë ju, do ishte bërë shkru me hi, se do ishte... Se e më të jatë apta, bëni Palestinë, se nuk do ishte në Amerikanë në Bostrinë... Fati që ne kemi 80 vjetë, 90 vjetë që diskutonim, sepse u bë gati 10 vjetë Kosova, apo 100 vjetë që diskutonim që Balkani është fuqi baruti, pikërisht, a i që fili baruti do të dizesh në Kosovë. Aty kishe Shqiptarët, aty kishe pjesën kundaj Maqedonia, aty kundaj Serbia, kundaj Malizi, dhe fitili do ishte. Dhe ta qëfar bënë? E morën, e mbyllën,
bën ato që bën, sheshuan të gjitha plagët rreth e qartë, dhe i tha Kosovës, ju jeni shteti pavarur, sepse e meritoni, sepse vuan në vendin padrejtësi, nuk është se i bën der as Kosovës, as shqiptarë. Po këtë e bën një Amerikë. Tani më thuaj edhe një gjë tjetër, lutem. Në rastin nëse do kemi një problem, një situatë të vështirë, po më the se këtë kush do të rrokasim ne që të zgjidhim, që të gjejmë mbështetje, unë nuk flas më. Do flas se kush në Europë të kush. Si kush do të bëjë dhe asë Europë? Asë Europë, Gjermania, asë Anglia, asë këtë. Por aman më rbejdo, po 2 milione gjysë shqiptarë janë sa një lajë, dhe ata po bëjnë spektakl ka 27 vjetë, heq viza, vë viza, ndalo këtu, fut këtu. Ma dhe, heqja viza vështë më e keqe se sa kurisi me viza, se kurisi me viza iknin shqiptare nuk kërkojnë në shqiptare. Nuk dhe kjo është një të meri pa parë kjo që po bëjmë, tani Europa. Të lutem më thoi, të kur të otroka që ti më, që të bësh? Po të parlemoj më të doli presidenti Trump, tha, kini kujdes, sepse kjo do jetë një vot pro-amerikane, të doli pas dy ditësh ambasadorja, të doli prapë ambasadorja do mbajnë synim. Edhe po deli, po dalin dy ditë për ditë, po se ndaluan. Po del për ditë, po tani ka një problem tjetër, e dini ju që një janar, po planifikohet, se që të thanë dhe këta mitë e mi, po planifikohet ka shumë gjasa që të një të gjithë ta presidentët, qofta ta që kanë abstenuar, vendre që kanë abstenuar, qofta ta që ishin pro Shëbas, kundër rezolutës e pro Shëbas, qoftë vendet të cilët nuk morën pjesë, po përgatitet një samit i këtyre vendeve me presidentët e tyre të ftuar nga presidenti Donald Trump në SBA. Dhe mos harrojmë një gjë, shuma që harxhojnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës për UNICEF, Bankën Botërore, për PNUD, për Organizatën Botërore të Shëndetësisë, për FAO, të tjera, e disa është 7 miliardë euro në vit. 7 miliardë euro. Dhe ka shumë gjasa, prandaj ai tha që ne do kursim para, do na bëni më të pasur, dhe ka shumë gjasa që të gjitha këto para t'ia çojmë vetëm këtyre vendeve të cilët kanë qenë partnerë. Një e dyta, Europa dhe nuk t'i jep lek, dhe fundi që ka në lidhje me këtë, unë dëgjova dhe zotin Topollaj para ca ditësh, dhe për mua është një analist i shkëlqyer dhe i njohës i jashtëzakonshëm, dhe më bëi përshtypje mbas kësaj deklarata e zotit Vitmir Bushati, kur në mënyrë të papërgjeshme totalisht, nuk mund të arrit ta kuptoj, thotë, dëgjoj, thotë, kjo ishte një votë, por kjo nuk do prishin marrëdhëniet tona. E filloi tani që unë ty të marr, të qelloj me gur, dhe unë them që, dëgjoj, marrëdhëniet e mia me betën e të mirë, jo më jo, do të bëjdo se qa marrëdhënë shka, se ta mi që bën proqën, po ta kasë edhe në emër të Amerikës tani, marrëdhëniet e mia, marrëdhëniet tona nuk do ndikojnë. E ditja po dje i tani, letë flasje, a i po të fletë hapur dhe mbarë që, se qa do bëjë unë, thotë, të regot një shenjë pabesie, pa pjekuri, po të në të fundi farë, të lutër, sa të ndikoj vota jonë edhe në marrëdhëniet izraelite dhe palestinese? Ka dhe ndikim? Atë për çfarë? Për Jeruzalemi do bëhet kështu. Ka vendosur Amerika do bëhet. Kemi pasur 31 shqiptarë që kanë krijuar, që kanë kërkuar emigracion të ligjshëm. Në Evropë dhe të tjerë që kanë ikur mata të dera se kështu. Kemi një papunësi dhe një emigracion. Një shpres dhe një shpres që është jashtë Shqipërisë dhe një mjerim brenda Shqipërisë. Çfarë ndos me këto dy fenomene? Në qoftë se ka gjë më të rëndësishme i dashubejtë dhe ne kemi diskutuar dhe gjatë gjithë vitin, ka gjë më të rëndësishme, më themelore, më thelbësore për këtë kohë është emigracioni. Emigracioni dhe shpëngulja e shqiptarëve, boshatisja e Shqipërisë është krimi dhe genocidi më i madh që po i bëhet këtij kombi. Pavarësisht arsyeve, arsyet është që ta thyjmë të drejtë, se duke mos duke qenë njerëz pa punë, duke qenë se çajin thënë në darkë pa bukë. Ja, më thuaj, ke parë vitrinë të tij? E ke marrë që flasin njerëz me vetë e rrugës, sepse nuk do të. Ne se kemi parë po thoi kryeministri ti se ka 10 ditë turne sa në Europë, sa në Amerikë. Ne se vajin të shëroj nga Ruaza, se kishte problem me Ruazën. Me Ruazën. Dhe i rrojnë shërim, edhe armik ta kemi rrojnë shërim. Ja, po mime dhe, atër ka dhe një regull tjetër. Të respektohet e drejta, a e drejtje thot a i, e drejta, po sepse ta e politikë voçalore, ta dhe në të mbyllin gjerat, me lumë, zotërinë e thot, parësue shëndetsore, kreu i qeverisë, për një javë, dy javë, një muaj, ka disa arsye, do të rritë të kurohet, trajtohet, dhe gjithë janë të ndërgjeshëm dhe koshien, dhe thonë, po, të shkuara, mirash, a kaq. Po, kur ti bëjnë gjerat, si që dinë ti bëjnë, po mirë, brenda një muaj, këvaj dyja në Amerikë, qarë. Që plaga me thellë, me rëndë, me tushme, më kriminali që bëjnë të kombi, është emigrimi. Po ikin të rinjë, pra ne ka probleme me linçmërinë. Në një 2021 që neve do të kemi farkisht. E kam thënë dhe një, në 90-ën Shqipëria kishte 58.000 lindje në vit.
disa ka sot? 29.000. Po llogaritë pjesën tjetër se ka një koeficient rreth 10.000 në vit janë në vdekje dhe llogaritë si po vetë plan. Ti don me këto që të thua që në 2018 duhet më keq gjendje. Po patjetër. Patjetër dhe shumë rënd dhe këtu nuk ka si shans për vend të punë, po ti vjen gjithë investitor të huaj. Kuptova. U ndodhi një përmbytje e cila me një me të torshim bënami, por neve pam çudi. Pam një çudi që një ministre mbrojtje, e cila doli nga fundi dheu, dhe sikur shliroj jo Shqiprin, po sikur shliroj Balkanin, sikur shpëtoj jete, bën videokonferenca, në mbyllë në sy Petrokoqi, qa ndodhë me këtë qindarka? Se ata qindarka dha në fund. Që të mësibës, unë mendoj që në rraset di një personaj, apo një fenomen, do të zhvlesosh dhe në vlesosh, e shqisut me e shfarë me të. Po jo, si mund të evidentosh mi dramën e atyre banorë? Me te për kur nivelli është shumë i ullët. Këtu në Shqipëri ka dy probleme. Këtu po filloj dimri, që ofte dhe 5.000 ka shqipë këtu përmbytesh. Ka dhe fenomeni tjetër, si që ishte në korri gusht. Vjen behari i zemë, këtu bë zjarë dynja e digje. Pra, ne jemi totalisti në Shqipëri, do më dhe ne jemi edhe në zjarë, edhe në Shqipëri ne jemi ilo. Por, për t'i dhe në përgjigje kësaj pyetjes të drejtuaj, pra dhe tha që nuk ja vlen, po do t'ja jap përgjigjen me një shumë të thjesht. Se sa të mirë, se sa të dashur janë me këtë popull, se sa udhim se të shpirti për këta njerëz të cilët u përmbyllën shtëpia, makina, dyqanat, unë po t'jap një fakt. Vetëm në qytetin e Vlorës, 7-10 milion lekë të vjetra u dhanë për të mbuluar përmbytjet e Novoselës dhe zonës, dhe 80 milion lekë të vjetra për makinën e kryetarit të bashkisë. Ka që ato e nuk jabin më... Qartë, pa një skenë të përsëritur, mua vjen keq në këtë rëmu janë përshirë dhe shokët e mi, besë janë pesë. Me të tjerë që organizojnë këshu marshime këtë të minatorëve, të këtyre të naftës që i përpishën shtëpit, por ne kemi minatorë pa status, naftan pa status, ushtarashën pa status, talë të dira ma i qonë në atë në gjikot këtë të tuse, do të këtheni parat. Pra kemi një kaos, që fanë dhe? Eshtë e vërteta e shtë aty, për Shqipëri, jo të gjithë janë pa status, si dashu bejtë, dhe ne duhet jemi qikë edhe më të sinqertë, edhe me qytetarët, por edhe vetë shtresat nevojse që janë minatorët, të vë përndje kujtu shtarak, këtë tetra dhe paraplegjikët, si që janë grupet e tjera shëkjërorët të mësuzve, ishtë punojsëve të nëntokës, tjera, tjera. Ka një grup i cili e merë dhe përfiton status edhe për të, ne duhet jemi të gjithë të sinqertë. Është vetëm respektuar në Shqipëri, vetëm status është statusi i deputetit. Bra. Ai respektuar në maksimum. Në maksimum. Do t'ju jap një shembull sepse duke bashkë biseduar dje me profesor Fadilin, Kepin, po diskutonin për të bërë një material për këtë ditë në lidhje me ku janë diferencat midis pensioneve të qytetarëve, ato pensione ato që janë nga 140.000 150.000, ato asistencat sociale që janë nga 70.000, ato për krajt që janë nga 40.000. Dhe po jap një shembull. Para një muaji gjysmë janë rritur pensionet, janë rritur rrogat e shtetarëve, ka kaluar në heshtje. Po çka kanë bërë? Ka rritur rrogat e deputetëve dhe në momentin që rritet rroga e deputetit në bazë përgjindjes, rritet edhe rrogat e kryetarëve të grupeve parlamentare, rrogat e nënkryetarit dhe kryetarit. Ka rritur rrogat e qeverisë, të ministrave. Rritet automatikisht rroga e zëvendës kryeministit dhe kryeministit. Po rrit këto dyja, atë ka dhe një piramidë. Presidenti i Republikës ka x% më të lartë se kryeministri dhe u rritet të gjitha dhe por mos rënë sy, dhe mos rënë sy, kanë bërë këtë gjë. E disa, presidenti i Republikës ka vajtë 2.600.000 rroga. Kryetari i Parlamentit dhe kryeministri 2.200.000. Zëvendës kryeministri, zëvendës kryetari i Parlamentit, ministra, deputetët, të gjitha kanë përfitojnë mandat. Çka kanë bërë tani? Mjafton të kesh 2 vjet punë si ministër, apo të kesh një mandat deputeti, një mandat deputeti, automatikisht merë 25% pension për të vjetën. 25%. Dhe për shdo vit, kjo është vetën pension suplementar, se për shdo vit pune që kam pasur vite e tjera marri përqindje, dhe për shdo vit mandat deputeti i shtohet 5%. Pra ke qenë 4 vjetë me 25%, po ke qenë 8 vjetë, dhe me 4 e 5, 20, vetë automatikisht 25%. E kam bërë në mënyrë të tilë ligjin, këta zëtërin, e kam bërë në mënyrë të tilë ligjin, që një ministër, pensioni suplementar arrin dhe i një 60%.
sepse ta jep vetë sistemi. 2.200.000 i vete 1.500.000. Dhe pensioni pleqërisë plus 25% u vete deri në 75% do të marrin deputetët sa të kenë qenë, sa të marrin një mandat. Një gjithë vit. Nërsa për ministrat, 60% marrin pension suplementar dhe 15% pension pleqërie që i takon për gjithë të pleqërie, i thonë 75%. Tani të lutëm, në një pagë, rreth 2 milion lek. Për 75%, atë që kemi dhënë 1 milion e gjysë marrin pension. Më thuaj ti tani, 1.800.000 kanë, që kemi të sinqerë, për 75% i bjen 1.300.000 pension. Të lutën më thuaj, qëfar do bëje i pensionistë me 150.000 lek, me 120.000 lek, me 170.000 lek, pa le ata, këta që thamë e asistenca për krajme e 30-20.000 lek, kur këta zotrinë marrë nga 1.300.000 pension. Po nuk marrë të këti, se pas 4 vjetës, 5 vjetës, rritet rroga e deputetit të kryetarit, e da e të se da si ndekës marrë. Ata ka në përsaktuar për qindje në... Dhe fundit, në rrasë e ke qenë, në që rrasë e ke qenë, 2 ditë, 28 orë, 28 orë, kryetar parlamenti, kryeministri, dhe presidenti republikës, automatikisht merë për gjithë jetën 25% të pagës tyre. 2 ditë, 28 orë, 28 orë, Dua të ndërroj temë, për arsye sepse kam takuar Agim Gjatën, dekanin e Fakultetit të Mjekësisë, rektorin më saktë, Universitetit Mjekësor, dhe më ka thënë që këtë vit, nëse çdo vit i keni 300 mjek, këtë vit kanë filluar të ikin nga 400 infermiere. Pra kemi dhënë një dramë tjetër. Do mbyllen Ben Gjata. Po, Ben Gjata. Ai Ben Gjata thotë gjithmonë. Do mbeten vetëm 11 spitale. Nga 72 që janë. Në fjalë që nuk do ketë Lushnja, nuk do ketë shumë shumë qytete, nuk do ketë Pogradeci, do ketë nivel një ambulancë polivalente si që e në ta. Zdo në do në Shqipëri. Dy gjerat janë bazë në këtë jetë. E para është arsimimi, sepse nxjerr njerëz të kulturuar, të edukuar dhe që i japin trashëgojnë brez, brez pas brezi të gjithë detyrat e këtij vendi dhe dyta është të mendosh për shëndetin e këtyre njerëzve. Këtë gjë, këtë lloj reforme tentoi të bënte Obama, nuk e bëri. Fatkesisht, duhet ta pranojmë, na vjen apo sa vjen mirë, unë i heq pjesën diktatoriale, unë kam qenë shumë transparent dhe nuk më vjen turp ta them natë e ditë, sistemi i diktaturës kishte dy gjëra me vlerë. Dy gjëra me vlerë të cilët dhe nga bisedat e ndërkombëtarëve, shumë të mëdhej, antikomunistë betuar, thoshin dy gjëra janë shëndetësia dhe arsimi. A kishte arsimi politizim nuk i merr fare, 100% ishte vërtet. Por kishte shkollë në çdo fshat. Kishte ambulancë në çdo fshat. Kishte klinik në çdo fshat. Të rrinte mjeku dhe ma nuk kishte doktor në fshatin më të lartë, po ishte mamia që lidhi me doktorin e qendrës. Ku është shëndetësia fala, sa mund të ma thuash? Po nga 72 spitale dhe ti më ke thyer vetëm në 11 spitale rajonale, domethënë përmeti nuk do ke spital. Absolut. Te Pelena nuk do ke. Ke me Malia jo. Jo, do vej me Malia jo. Po mirë, më çfarë më thuash? Do vej në Gjirokastra i nga. Sa vej ishin vdekur. Po kosto atari familjari që të jeti po qëllimi, po familja, po lëvizjet, po shpenzimet, po hotelet, po streset, po ngarkesat, atë çfarë realizon? Dhe ti më thua mua tani që pse emigrojnë dhe ikin, po prandaj ikin pra, se ti shkollë, jo buk, jo punë, jo. Ti dhe për shëndetësinë thua do ik 30 km, 40, 50 km, po i po vajti 50 km deri në Gjirokastër. A di çka thotë po ikën ja 40 deri në Janinë, po rrinë Janinë kanë dhe punë gjithë. Se të rritë të rritë të do të të pyesh për prokurorin e përgjithshëm sepse ka lidhje edhe me zotin Tahiri, sepse ajo hapin e parë hodhi, do të jam aty këtë ditë për arsye sepse kam të dhënë nga pjesëtarët e familjes së Abilit, të cilët e quajnë një sukses të madh këtë prokurore. Një koment për prokurorin. Ne kemi diskutuar dhe në fund vendimi që për mënyrën e zgjedhjes ishte një vendim i cili kaloi nëpërmjet procedurave tërësisht të dyshimta, kaloi nëpërmjet procedurave tërësisht në shkelje të plot me ligjin dhe aktet ligjore dhe në Shqipëri ne duhet të mësojmë dhe duhet të kërkojmë të vëmë para përgjegjësisë qoftë deputetët, qoftë anëtarët e tjerë të parlamentit, të cilët ka shpresë teorike, nuk do të vënë. Përderisa ata bëjnë rroga të mëdha, unë them që nuk ka shpresë. Atëherë nëse nuk do e vënë shqiptarët përsëri, nëse në vitin 2016 ikën nga Shqipëria rreth 400.000 ose kërkuan azil dhe u larguan qoftë nëpërmjet lotarisë amerikane, rreth 320.000 tani në 2017, atëherë jam i bindur që do vijë rreth 500.000 në 2018, edhe këtu le të rrinë deputetët, të rrinë dhe këta drejtuesit me njëri tjetrin, le të rrinë pjesa e indoktrinuar e
të moshuarve, për të cilët ndjej shumë keqardhje, kam thënë dhe do e them, të cilët për hir të idealeve të partisë nuk janë treguar pa përgjegjshëm, i kanë fëmijët e tyre jashtë, dhe sot smuren dhe po ndodhin fatkeqësi, ata nuk kthehen dot në Shqipëri. Duhet të vënë vishin kokës, sepse shteti, vendi ka nevojë për njerëz që e duan këtë vend, e duan shtetin dhe njerëz që mbushin thasët me para, dhe ta çojnë vendin e gremin dhe një ditë e bukur të jesh i bindur, ata do ikin dhe ata, po do ikin me një kosto dhe do të çojnë Shqipërinë 100 vite mbrapa. Dhe pyetja fundit që duhet të bëj, i nderuar drejtor, ky popull është pro-amerikan apo është i paqartë ende? Është një popull pa busull. Populli është pro-amerikan, por duke qenë i super indoktrinuar nga politika, i dhimbset pjesa e raporteve miqësore me Amerikën, por duke pasur pasqyrë përballë politikën, rrin janë në një dilemë dhe nuk din se në ç'drejtim do të vënë. Po i shave PS-n në rastin konkret dhe për këtë rastin e votimit dhe diskuton për votën, ai thotë s'ka ndonjë gjë të vota, thotë se partia mendoi kështu. Pra, këta janë të jetë indoktrinuar dhe ecin sipas rrymës. Nëse si këto janë të çasit, kur ky popull, kur këta njerëz rrëzuan busin e nderoqës, se troqin zvarr, jeni i bindur që gjithkush mbas këtyre janë dhe do të jenë tërësisht kalimtar. Politika, politikanët, lokal dhe qendror, këta kryetarë të bashkive që po rripin dynjan, po janë të dorë, janë vënë në dorën e dytë, sepse zullumet e ministrave dhe deputetëve dhe funksionarëve të tjerë janë të tejskaqshme, të vinë një ditë, të jeni i bindur i dashur bëjtë, jo nga këta politika, se këta mbaj një i tjetërin, jo nga këta institucionet të zgjedhur, se dhe këto janë marshat e tyre, po do vinë shumë shpejt një ditë që do japin gjithë llogarit, dhe të bëjnë sa të duan fasada, dhe t'i vënë ngjyra sa të duash. Unë do të thosh që ata shprehen e famshme që sado lule të çosh në varreza, atje kur nuk ka pranë vera. Shumë e bukur, kaq. Faleminderit që jeni në studio dhe me këtë kem mbyllur. Këtë të nderuar të rishikues nuk kam të them shumë. Sado lule të çosh në varreza, përsëri nuk ka pranë vera në varreza. Kjo i përshtatet më shumë kryetarit të bashkisë Ermelia, i cili tre ditë rrin me lule në dorë. Faleminderit për mua.